Rekordi italian i kërcimit në hedhje në lojrat olimpike të personave me aftësi të kufizuar në Rio de Janeiro në Brazil u thye nga një atlete shqiptare e cila mbante një maskë në sy. Ariola Dedaj, 35-vjeçaria shqiptare që prej 18 vitesh jeton në Itali, ka humbur gradualisht shikimin, por kurrë nuk është dorëzuar. Është e njëjta atlete e cila ka vendosur rekordin në 100 dhe 200 metra në kampionatin botror në Doha në Katar, ku fitoi 2 medalje si dhe 3 medalje të tjera të fituara në Angli. Një kampione e vërtet, hidhet dhe vrapon, e udhëzuar dhe gjithmonë me një fash në sy. Ajo luan basketbol ku ka fituar 6 tituj të ligës, por e avë gjithashtu edhe në kërcim. Ariola Dedaj, e lindur në vitin 1981, ka humbur shikimin gradualisht, por kurrë nuk është dorëzuar. Situata jo e mirë ekonomike, lufta dhe konfliktet asaj kohe e kanë detyruar të emigrojë drejt Italisë. Ka qenë vitin 1998 në moshën 17 vjeçare kur së bashku me vëllain u zhvendos në Itali. Kam qenë të merruar sepse nuk dija të notoja. Për të gjetur forcë ngrija kokën lart dhe shikoja yjet, por kjo nuk mjaftonte. Në atë kohë arrija të dalloja ngjyrat dhe të shija njerëzit nga afër. Në Tiranë njerëzit me aftësi të kufizuar janë të diskriminuar. Nuk e kam menduar kurse si mund të jetojnë, rrëfen Ariola. Por ajo nuk ndali, ndoqi kurset në Institutin e të Verbërve dhe pak nga pak nisi të luajë bejsboll, të kërcej, të hidhet, të vrapoj. Por me kalimin e kohës shikimi po i largoi dal nga dal, e për këtë ajo ishte e përgatitur. Në 2014-ën ajo fiton në shtetësinë italiane, çka i lejon të garojë me Azzurrot, ku dashurohet me Emanuele Di Marino, një tjetër vrapues shumë i shpejt. Pas shumë kohësh ajo kthehet në Institutin Profesional, por tashmë jo si nxënëse. Përpara tyre ajo mban leksione e mesazhi që u jep të rinjve është të mos hiqin dorë, por të përpiqen çdo ditë. E ndërsa tregon që ëndra e saj më e madhe është në rrugë të ketë semafor të përshtatshëm për ta. Për herë të parë ndoshta kjo t'i ngullon pa kuptim, por ju siguroj që nuk është shprehet ajo.